Të nderuar qytetarë, ndër arsyet kryesore të shpopullimit të Shqipërisë në këto 11 vite ka qenë dhe mbetet ekonomia e dobët shqiptare. Ekonomia e goditur nga politika dhe praktikat e dëmshme qeveritare, ekonomia që gjithnjë më shumë zhytet në krizë të thellë. Fundosjen ekonomike tashmë nuk po mundohet ta fshehë as vetë qeveria, pasi është vetin stati qeveritar që zyrtarizon krizën që ka kapluar në disa sektorë të ekonomisë dhe sidomos në sektorin e industrisë dhe të bujqësisë. Në publikimin e fundit mbijetësurinë e ekonomisë të tremujorin e parë 2024, Instat vëren se sektori industrisë, energjisë dhe ujit shënoi rënjen e radhës me një ulje vjetore prej 1.05% dhe sektori bujqësisë pësoi rënjen e mëtejshme me 1.73%. Goditja që është bërë sektorit industrisë dhe sidomos industrisë përpunuese, e cila në bazë të saj ka eksportet shqiptare, është treguesi më i qartë i braktisjes nga qeveria, sidomos në këto 2 vjet të fundit ku euro ka shënuar zhvlerësin më të lartë në historikun post-komunist. Rënja me 6.8% e industrisë përpunuese, e cila praktikisht është njëta trende rënje me ato të vitit kaluar, i vendosi një herë mirë kapakun shpresave të qindra e qindra si për marzve shqiptar që prisnin dhe kishin syt nga qeveria, që qeveria, kjo e fundit, të jep të mbështetje për të kaluar krizën e thellë tashmë 2-vjeçare. Gjithashtu, tejet shqetësuese vazhdon të jetë edhe rënja e vazhdueshme disa vjeçare tashmë në sektorin e bujqësisë, duke orientuar konsumit gjithnjë më shumë jo ndaj produkteve made in Albania, por ndaj atyre të importuara, po nga i njëjti grusht, mish oligark, duke e lënë për hera Shqipërinë të fundit në rajon për sa i përket subvencioneve direkte ndaj fermerit, blegtorit dhe industrisë agropërpunuese. Ama, ndërkohë që kriza ndihet kudo dhe varfëria shtohet dita ditës, ndërkohë që 47% e fëmijëve shqiptar janë të keq ushqyer, kemi një sektor që vetëm krizë nuk njeh, që shënon një rritje të lartë prej 14% dhe ai është sektori i ndërtimit. Është sektori i betonit të kullave shumë katëshe të ndërtuese të lidhur ngushtë, si me Deramën, ashtu dhe me Rion Veliajn. Është sektori i betonit që pastron qindra e qindra milion euro çdo vit para të krimit dhe të korrupsionit. Të dashur qytetarë, Shqipëria dhe Tirana pardje folën një zëri, të bashkuar në betejën tonë të përbashkët ndaj padrejtësive, braktisjes, keqqeverisjes, klientelizmit dhe korrupsionit. Krijimi i qeverisë teknike dhe zgjedhjet e lira të ndershme janë vetja mënyrë për të risjellë demokracinë dhe shtetin ligjor, për të rikthyer vëmendjen të individit, qytetari, familja dhe sipërmarrja. Ndaj pratike demokratike, sot e ka një program të qartë dhe të thjeshtë, serioz që i përgjigjet sfidave të ekonomisë, duke filluar që me uljen e ndjeshme të taksave, miratimin e minimumit etik, mbështetjen konkrete të sipërmarrjes dhe prodhimit vendas e shumë e shumë politika dhe masa tjera aq të domosdoshme sot për rimëkëmbjen e ekonomisë shqiptare. Ju faleminderit.